Receta me limon që e bën fytyrën tuaj të shkëlqejë, ja si ta përgatisni. Shumicën e kohës lëkura juaj duket e vrazhdë për shkak të shtresave të lëkurës së vdekur. Megjithatë, për eliminimin e lëkurës së vdekur juve do t'ju nevojitet vetëm një limon dhe pak kripë. Limonët sigurojnë një dozë të antioksidantit të vitaminës C, i cili ndihmon në ruajtjen e lëkurës dhe ndihmon edhe në rritjen e sistemit imunitar të trupit. Merrni një fletë limoni dhe përdoreni atë për të pastruar fytyrën tuaj butësisht. Lajeni më pas fytyrën me ujë normal. Pas kësaj aplikoni një maskë fytyre për 15 minuta dhe do të shikoni që rezultatet do të jenë vërtet befasuese në shëndetin tuaj dhe në lëkurën tuaj. Provojeni dhe do na falenderoni.